të bisedë? Përshëndetje, faleminderit për ftesën. Ashtu ne si shkoi dita e parë, nëse mund të bëjmë një analizë të ditës parë apo ishte më shumë ceremoniale? Po normal, dita e parë është ceremoniale, por ishte me rëndësi, po të shikojmë dhe fjalimin e presidentit Biden, ai dha mesazhin kryesor, gjatë fjalimit e tha që të gjithë aleatët e dinin që për para luftës në Ukrajin, kuptohet, Putini mendoj që kjo luft do të thyen të NATO, por sot NATO-ja është më e fort se që ka qenë një herë më për para në gjithë historinë e saj. Ky ishte mesazhi i cili si temi përmbledh atë ku është NATO pas 75 vjetësh ekzistencë, dhe ju e përmendët domethënë që janë jo vetëm të ftuar antarët e NATO-s, aleatët e NATO-s, por janë edhe katër aleatët e tjerë, domethënë partnerët në këtë rast nga Indo-Paqësori. Janë 38 delegacione. Është një konferencë e madhe, është një summit i madh jubilar për 75 vjetorin e NATO-s dhe ka qëllim për të parë jo vetëm arritjet që janë bërë në këto 75 vjet, dhe çfarë është parandaluar, pra sepse është parandaluar çfarëdo lloj lufte, qoftë konvencionale, qoftë nukleare në territorin e vendeve të NATO-s, por edhe për të parë nga e ardhmja, sepse është edhe një kalim stafete nga domethënë nga Stoltenberg te Rutte, po do flasim, sekretari gjeneral, do flasim pak më vonë për Rutte, do duhet edhe një analizë tonë për Rutte, po pak më vonë do flasim edhe për bilancin e Stoltenberg dhe Rutës. Por shtunim, paktën sfida kryesore është Ukraina, por padyshim edhe pjesa e Kinës, Tajvani, që do të jenë besoj në fokus të samitit apo jo. Pra nuk do të lihet më njëan edhe Tajvani. Absolutisht. Dhe prandaj e përmenda që janë edhe katër vendet e tjera partnere, sepse ka shumë sfida në këtë moment, nuk janë sfidat përqendruara që të gjitha në luftën e Ukrainës, por ka komplikime të tjera të sigurisë në aspektin global. Biden, sa i përket Ukrainës, dje e shpalli mjaft qartë që do të ketë një ndihmë të vazhdueshme ndaj Ukrainës, dhe ajo kryesorja që tha dje ishte se premtoi sistemet mbrojtje kundërajrore me rrezet gjatë veprimi, përmendi bateritë Patriot, të cilat janë me rrezet gjatë veprimi 160 kilometra, por përmendi edhe interceptorët e tjerë të raketave ose të dronëve dhe predhave dhe municioneve të tjera, të cilat janë me rreze më të shkurtër të mesme ose të shkurtër veprimi, që janë shumë nevojshme për Ukrainën në këtë moment, siç e pam pas sulmit që ndodhi me 40 plus raketa nga Ukraina dhe mjete tjera shpërthyse nga Rusia në Kiev, ku vran 21 qytetar, sulmi ishte mbi një mbi një spital fëmijësh. Por çfarë synon samiti më sakt, janë paktën tre prioritete që do diskutohen. Pra e para është Ukraina ka nevojë për një mbështetje e cila duhet të jetë strukturuar dhe jo ad hoc. Pra secili t'i japi çfarë të ketë mundësi kur të ketë mundësi, sepse lufta është e vazhdueshme. Kështu që duhet që të ketë një furnizim të vazhdueshëm dhe duhet të ketë po ashtu edhe një roadmap për përcaktimin e trajektorës së pakthyeshme në drejtim të NATO-s për Ukrainën, pra si antare e NATO-s. Pra do të diskutohen për shtimin e ndihmës, por do të diskutohet edhe për shtimin e kapaciteteve mbrojtëse. Pra si që thash në njërë më strukturuar, dhe për këtë do të ketë një komandë të re ushtarake që do të themelohet në Wiesbaden në Gjermani për të koordinuar trajnimin dhe pajisjen dhe shtimin e kapaciteteve ushtarake të Ukrainës në vimësi, jo vetëm në këtë moment.
Alatët do të premtojnë edhe një asistencë e cila do të jetë në fushën e sigurisë për vitin 2025 prej 40 miliard eurosh. Kjo është e parathënë. E dyta është çështja e nevojës për vetë NATO-n që të rikalibrojë buxhetet e alokuara nga secili shtet për mbrojtje, nga secili antar, pra nga secili aliat, partner në NATO, në përputhje me kërcënimet aktuale, të cilat janë faktikisht në rritje. Pra, në këtë rast problemi është se ai 2% që i famshëm i prodhimit brendshëm bruto është dakorduar që në 2006-ën dhe në 2024-ën akoma jo të gjithë vendet pjesëtare në NATO e shpenzojnë ato 2%. Dhe problemi është që ky 2% është një 2% i përcaktuar në kohë paqe, jo në kohë lufte. Tani jemi në kohë lufte ku Rusia e ka shtuar agresivitetin, Kina e ka shtuar agresivitetin, ke problemet e tjera me Iranin, Korenë e Veriut e kështu me radhë. Kështu që duhet të ketë një shtim proporcional të buxhetit që të përgjigjet kërcënimeve të kohës. Dhe e treta është forcimi jo vetëm i aliancës, por edhe i partneriteteve të tjera që synojnë ruajtjen e rendit global. Që e përmendëm edhe që janë katër partnerët e tjerë aty, Japonia, Zelanda e Re, Australia dhe Republika e Koreas, sepse ekzistojnë këto tensione të shtuara në perimetrin e territorit që ndan Kina me vendet aziatike. Këto janë tre çështjet kryesore që do diskutohen në aspektin strategjik. Thune, po, le themi, është folur shumë edhe për Ukrainën, për një ftesë e saj për të ndërsuar në NATO. Sa reale në këto kushte dhe sa benzin zjarit ose sa mund të shuaj zjarin nëse ndodh një veprim i tillë? Unë nuk mendoj që është diçka që do ndodhi nesër, sepse duhet ka shumë probleme. Fakti është që Ukraina është në një luftë aktualisht, ka probleme territoriale, ka territore të pushtuara. Nuk mund, është një analizë shumë e gjatë që të futemi pse në këtë moment nuk ka shanse që Ukraina të hyjë në NATO. Plus janë edhe problemet me reformat që duhet Ukraina të bëjë, sepse po nevoja Ukrainës është një gjë, po të antarësohesh në NATO nuk bëhet vetëm për shkak nevojave të vendit që do të antarësohet, por duhet që të jetë vlerështuar edhe për aliancën. Dhe në këtë moment nuk mendoj që Ukraina është në pozitën e duhur, duhet bëj shumë reforma, duhet të rrisi kapacitetet, por unë mendoj që ajo që pam dje që dhe që kemi për ta parë në VMC, është më tepër edhe një mesazh, le të themi që i dërgohet Putinit, që do të thotë se Alianca e NATO-s nuk e ka ndërmend ta lërë rrugës Ukrainën, por do të vazhdojë ta ndihmojë me të gjitha mjetet e duhura në mënyrë të strukturuar, që të përballet me sfidën e pushtimit rus, i cili është deri në këtë pikë ka qenë shumë gjakatar, por mos harrojmë që edhe Rusia ka pasur humbje të jashtëzakonshme nga një luftë e cila tashmë po hyn në muajin e 30. Është muaji 29 për muajin e 30, jemi duke folur 2 vjet e gjysmë luftë. Dhe Rusia ndërkohë ka humbur të paktën 350.000 trupa, të cilat për llogaritje midis të vrarëve edhe të plagosurve. Kjo ka kosto jete, kosto në jetë pra, por ka dhe kosto në aspektin e ekonomisë, shoqërisë e kështu me radhë, sepse dihet që ka Rusia probleme të mëdha me eksportin e lëndëve natyrore që i ka pas eksportuar në Europë. Ndërkohë tani i eksporton dhe i shet me çmime mjaft të ulta Indis, Kinës, e kështu me radhë aty në vendet e rajonit. Por në long term, ekonomia e Rusisë nuk mund të vazhdojë në këtë mënyrë me shpenzime jashtëzakonisht të larta për makinën e agresivitetit, makinën e luftës që ka, me humbjet njerëzore që ka,
dhe me të ardhurat limituara, sidomos duke pasur parasysh edhe sanksionet. Sune, pritet me interes qëndrimi Orban ose diskutimet e Viktor Orban në këtë samit apo jo? Për shkak edhe televizjeve të ti? Nuk mendoj që e ka njëri mundin të Orban në këtë, okay. Këtë pikë jemi duke folur për 32 nga 32 antar të NATO-s ke njërin i cili në një farë mënyre po interpreton lëvizjet e tij si një tentativë për të gjetur një zgjidhje paqësore. Në qoftë se ai arrin një zgjidhje të konfliktit, të gjithë do ta duar trokistin. Problemi është tek qasja e tij, mm-hmm. Se ne e pamë edhe nga deklarata që lëshoi merë mbas bombardimit të spitalit të fëmijëve në Kiev, i duke si kur vinte shenjë e barazimit me dispalve, ndërkohë që ke një agresor dhe ke një viktim. Kjo, në qose nisesh me këtë loj optike, me këtë loj qasje, shumë e vështirë të arish diçka e cila do ngjis, diçka e cila do pranohet nga palët, do jetë e qëndrushme, sepse qasja është e deformuar. E kuptoj, ashtu ne duhet ndalim tashmë të ajo që nisë të cekje pak më parë për të analizuar disi më gjatë. Epoka e Stoltenberg, nëse ti të avjërsoje drejtimin e Stoltenberg, të NATO-s nga Stoltenberg, qëfar do veqoje në këto mandat edhe të zgjatur të ti? O shiko, normal që ka 10 vjetë Stoltenberg që ka qenë në timonin e NATO-s, dhe ka qenë mendoj koha më sfiduese ekzistencës NATO-s, pavarësisht se NATO dhe më përpara ka pasur ndërhyrje edhe në Bosnjë dhe në Kosovë. Faktikisht është interesante sepse 25 vjet më parë samiti i fundit që është mbajtur në Washington DC është mbajtur pikërisht në kohën e luftës në Kosovë, kohën e bombardimeve, fushatës bombardimeve të NATO-s në Jugosllavi. Dhe kryefjala e tyre diskutimeve, kryefjala e atij samiti ka qenë pikërisht Kosova dhe ndihma dhe asistenca, ndërhyrja që NATO duhet bënte për të rivën paqen edhe për të ndihmuar njerëzit e shpërngulur që të ktheheshin e kështu me radhë. Dhe sot, mas 25 vjetësh, jemi prapë në një situatë ku po flitet për luftë në Europë. Mendoj që Stoltenberg ka bërë një punë jashtëzakonisht të mirë. Unë mendoj që është shumë punëtor, është i qetë, është i dedikuar, maksimalisht i fokusuar 100%. Mendon që ishte njeriu i dur në kohën e dur? Absolutisht. Absolutisht, jo vetëm njeriu i dur, po ai është ngritur në detyrë në aspektin e performancës së tij, sepse kjo është koha më sfiduese, është koha e cila unë thash nuk është ndoshta parë ndonjëherë me këtë intensitet, pavarësisht se NATO prapë ka ndërhyrë edhe në Bosnjë dhe në Kosovë. Por jemi duke folur për një luftë me Rusinë, luftë e cila potencialisht mund të dalë jashtë kontrolli dhe mund të bëhet nukleare, me pasoja të pa parashikueshme, por unë mendoj që Stoltenberg ka menaxhuar situatën, siç e thash, i fokusuar 100%, i drejt për drejt, po edhe në të njëjtën kohë mjaft diplomatik, nordik siç është, norvegjez, ka arritur ta gjejë një balancë mjaft mirë. Dhe djevile, presidenti Biden e falenderoi pas një rezervë, i dha dhe medalin më të lartë që i akordohet civilve nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, medalin presidenciale të lirisë, për merita të larta, merita të vyera në drejtimin e NATO-s, si që thash në kohën më të vështirë të aleancës, ndërkohë tani stafeta i kalon Rutes, dhe pikërisht në kohën më sfiduese. Ndalemi te Rute. Si çfarë pret ti thoni, si njohës i mirë marrëdhënë ndërkombëtare, si njohës edhe le të themi asaj çfarë ka bërë në pjesën globale si kryeministri i Holandës, çfarë mund të sjellë Rute ndryshe nga Stoltenberg? Apo nuk duhet të sjellë gjë ndryshe, duhet vijoj linjën e tij? Po, duan gjëra ndryshe, sigurisht, sepse ka ndryshuar skakiera. Mendoj, shiko, Rute është po ashtu mjaft i aft, është i provuar. Mendoj që sfida kryesore është që e po e merë stafetën në një kohë
ku NATO është duke u munduar edhe të riformatohet në vetvete, siç e thash, sepse ai 2% që mund të duket sikur është një gozhdë në Astradinit, aty po flasin këto 2% që 2%. Po 2% që është 2% që përcaktuar në 2006, në kohë paqe, unë e thash dhe më përpara, tani është kohë lufte me shumë sfida, me shumë agresivitet, po flas për sfida të cilat janë konvencionale po dhe hibride, të cilat më përpara ndoshta nuk ishin në këtë dimension. Kështu që mendoj duhet të ketë një rikalibrim, duhet të ketë një rimendim të pjesëmarrjes së vendeve anëtare në shpenzimet e nevojshme për ta mbajtur NATO-n relevante, sepse ka vende të cilat ende nuk e shpenzojnë 2%. Jemi duke thënë janë 32 anëtar, vetëm 23 janë që e plotësojnë kriterin e vendosur që në 2006. Dhe në qoftë se do kemi lëvizje në aspektin elektoral në Washington, patjetër, gjithçka aty varet, po. Atëherë mendoj që do të kthehemi prapa vazit të vjetër ku njëra palë do të thotë shikoj po shpenzoni mjaftueshëm, des do t'ju mbajmë në kurizë. Dhe palet e tjera, pastaj, në vend që të plotësojnë obligimet e tyre që i kanë marrë që në 2006, ti imagjinoj, thonë Kosovës plotëso obligimet që ke marrë ndaj Serbisë, po për vete nuk përfshin, nuk përmbushin obligimet të cilat i kanë marrë që në 2006 dhe rreqin këmës varë për 2% buxhetit. Do dhe në këtu ka diçka që nuk shkon dhe nuk ka për t'u haruar kjo në qoftë se ndodhë transferimi i pushtetit brenda për brenda Shteteve Bashkuara nga një president te presidenti tjetër që dihet që e ka pasur në një farë mënyrë kal betejë çështjen e 2% të NATO-s. Tjera sfida pastaj është kryesorja për rutën është si mundet NATO të përforcojë mbrojtjen po dhe parandalimin, pra veçanërisht në Kraun Lindor, sepse kjo është kriza më imediate, është kërcënimi i Rusisë. Dhe si mund të vazhdojnë vendet e NATO-s ta ndihmojnë Ukrainën pikërisht jo vetëm me atë qendrën që thash, qendra do ndërtohet në Gjermani, por në vazhdimsi. Sepse duhet një ndihmës goxha me strukturuar, goxha me vazhdueshme dhe ke shtetet cilat nuk përmbushin as obligimet e shpenzimeve minimale që i kanë për 2006. Atëherë tani ka shumë diferencë midis asaj që premtohet dhe asaj që në fakt jepet. Dhe këtu duhet që Rutte të jetë menaxher mjaft i mirë, diplomatik, por edhe kërkues që të arrijnë këto të përmbushen obligimet. Dhe cila sfida tjetër pastaj është cila është mënyra më e mirë për NATO-n që të inkorporoj aftësitë e vendeve të reja që ju bashkuan Finlandës dhe Suedisë në tërsinë e strukturës mbrojtëse, aftësive mbrojtëse të aleancës. Dhe fundit mendoj sfida tjetër që ka përqen për rutën do t'jen edhe teknologjitë e reja në zhvillim, inteligjenca artificiale, si mund të integrohet ajo akoma më mirë në aspektin e mbrojtjes dhe në kapacitetet e NATO-s. Pra duhet një vështrim nga e ardhmja, pra ndaj mendoj që Rutte ka përpasur duart plot me detyra dhe ka përpunuar fort. Shtune, shumë faleminderit, gjithmonë kanë si dhe privilegjë bisedoj me ty. Të uroj një vim dite sa më të mbarë. Faleminderit shumë, Shtune. E të mirë pritur, gjithmonë. Okay.